Në vim të kontributit të shoqatës Agropuka, cila përmes mbështetjes së UEFA-s Suedishën po krijon modele të mira të fermave dhe fermerëve pukjan, të cilët po gjenerojnë të ardhurat falpunës me tokën, këtë fundjavë u organizua një shkëmbim i eksperiencave pranë fermës së zotit Gjemal Dervishe në fshatin Blerim. Agropuka ka ndihmuar fermerin të krijojë disa parcela eksperimentale me manaferën e butë, mjedrën, boronicën dhe bimë të tjera, përmes të cilave fermeri po garanton më shumë të ardhura sesa me kulturat tradicionale, që kërkojnë shumë kosto të prodhimit dhe fitimet janë të vogla e shpesh të riskuara. Ka shumë vite që merrem me kultivimin e bimë medicinale. Përparësi ka dhënë dhe nga eksperimentet e kryera Rigoni Kuq dhe Rigoni Bardh zviceran. Janë shumë mirë me prodhime, shumë të mirë. Si se shini, edhe manafera është në vitin e tretë të prodhimit dhe përkohësisht si fillim është shumë i mirë. Edhe lajthia, me si se unë jam munduar të bëj shtimin e fidanëve, parasitet mirë, edhe bimet e tjera, edhe mjedra në përgjësi të gjitha eksperimentet që kam bërë unë, treguin se në fshatin Blerim mund të kultivohen lirshëm nga fermerët këto. Unë ju bëjë thirë gjithë fermerëve që të shikojnë mundësinë e kultivimit në fermat të tyre, pasi fitimi është shumë herë me i madhë dhe ka një kosto më të ullët për prodhimin e tyre. Gjatë njohjes me punën e fermerit Gjemal Dervishi, grupi i fermerëve të ftuar nga Agropuka në këtë shkëmbim e eksperiencë, u njohën me rrugët e kultivimit, mënyrën e trajtimit, ndërsa u bashkëbisedua që krahas krijimit të fermave bujqësore, këta të fundit të gërshetohen me agroturizëm. Një ndër shembujt që dha drejtori ekzekutiv i shoqatës Agropuka, zoti Sabah Djaloshi, ishte edhe krijimi eventeve të ndryshme ku çdo fermer në fundjavë mund të hartojë një program të veçantë përmes aktiviteteve të ndryshme ose përgatitjes së ushqimeve tradicionale dhe të ofertonte një numër të caktuar njerëzish që duan të kalojnë fundjavën me çmime të arsyeshme në fshat. Krahas kësaj ideje që u mirëprit nga grupi i fermerëve që ishin të pranishëm në Blerim, zoti Djaloshi bëri të ditur dhe nismat e shoqatës u drejtuar prej tij për bujqësin, blegtorin, zhvillimin e agroturizmit, barazinë gjinore, teksa vuri theksin tek nisma e fundit për certifikimin e gështenjes dhe kërpudhës së pukës si produkte bio. Ideja është për të certifikuar dy produkte, për të filluar me dy produkte. Është me gështenjen dhe është marrë si zonë fokus, është marrë zona në trun. Trunë cakat, Blerimit. Pra masivi që shikoni për balë, aty do tjetë, në qosë se do vendosim, për të certifiku bio këtë zonë me kështenjë. Pra që do thot që të marrësht, mos gjoni që a thonë në televizore, shumë njërë që dalin, thonë, janë produkte bio. Bio do thot kur të marrësht certifikaten, kur certifikasht, inspektosht, për para është inspektimi, inspektosht nga auditor, që unë auditor, ato si që është kontroli i shtetit, edhe është auditori që meret me inspektimin për t'ja dhënë ose mos ja dhënë një produkti këtë lloj e certifikate. E para pra është gështenja trunit dhe e dyta është kërpurdha, ku janë përfshi disa zona krabit e Blerimit, ja ku i di më mirë. Pjesë e kësaj veprimtarie nxitës e ishin fermer nga Qelza, Gjegjeni, Qafmalje të tjerë, ndërsa Agropuka po usinon ndërtimin e modeleve që nxisin nisma që krijojnë të ardhura për banorët e zonave malore në kuadër dhe të tre vlerave zinxhir: bimët aromatike dhe frutat e pyllit, blegtoria dhe djathi dhis, si dhe zhvillimi agroturizmit.